detyrë parsore një ushtarakut në rrethana e luftës po dhe në paqë. Është kujdesi ndaj bashkëluftarëve, ushtarëve, rujtja atyre, në rast se plagoset mbështetja dhe ndihmës, tërheqja atyre, në rast se vriten varrimi i tyre me ndërimet më të larta të mundshme ushtarake. U desh kaq shumë kohë, u desh 20 vite. Megjithatë, sot po ndihem më i kompletuar, më i shliruar shpirtërisht, sepse arritëm të përmbushim detyrën e një ushtaraku, unë dhe shumë kolegë bashkë luftetar, oficer, që kemi pas nderin dhe rastin të jem të strukturuar në njësit ushtarake që janë drejtuar nga Ministri i Luftës atëhershëm, Kolonel Ahmet Krasniqi. Mm-hmm. Sot e përmbushim këtë obligim, madhështia e tërë kësaj, si që theksuat edhe ju, që ndronë pikrish në faktin, sepse u voros nga forcat e sigurisë së Kosovës, u voros nën kujdesin e institucioneve shtetërore të Kosovës, me ndërimet më të larta të mundshme, ushtarake për rrethanat në cilat po zhvillohet dhe funksionon Kosova sot. Kjo është një detyrë e përmbushtur në këtë aspekt dhe unë po ndjehem shumë mirë dhe besoj të gjithë bashkëluftarët e në veçanti është satisfaksionuese dhe është lehtësuese për familjarët e tyre që patën rastin më në fund, edhe pse pas 20 vitesh, edhe pse me shumë interpretime dhe mendime anësore gjykime, të shohin një vërim përmes nderimesh ushtarake institucionale të personaliteteve shtetërore siç është koloneli dhe dëshmori Qazim Jakupi. Keni qenë i angazhuar drejt për së drejti, të rikujtojmë shikuesit se jemi drejt për drejt këtu në studion e Info Magazinës, po transmetojmë në të gjitha platformat e mundshme. Dhe këto pamje që i kemi nëpër ekrane, por edhe në transmetim besoj dua sjell regjia janë të autorit Fatos Lokaj të dokumentarit Koloneli, që është një dokumentar i realizuar mu për jetën dhe veprën, çfarë flasin bashkëpunëtorët e ngushtë për Ahmet Krasniqin. Folet për familjen, si u ndjen ata sot? Ju keni qenë angazhuar drejt për drejti në gjithë procesin e rivarimit, që nga Tirana e deri këtu në Prishtinë. Keni komunikuar, po besoj gjatë gjithë kësaj periudhe kohore. Po, nga Ministria e Forcës së Sigurisë së Kosovës, përgatitësisht ministri, kam qenë i angazhuar si oficer shtabor që jam në kabinetin e tij, kam qenë i angazhuar drejt për drejt në procesin e përgatitjeve, zhvarrimit, transportit deri në kufi, pranimit nga garda e Kosovës dhe rivarrimit të eshtrave të tyre dhe gjithë atyre përgatitjeve plotësuese që kanë mbështetë këtë ceremoni. Familjarët me tekst dje dhe sot kanë qenë prezent dhe kanë qenë vazhdimisht me ne, ka qenë emocionuese, ka qenë prekse, ka qenë edhimshme, prezenca atyre gjatë procesit të zhvarrimit. Mirë po, janë mbajt, në kanë inkuraju, edhe me angazhimin tonë, punën profesionale që ka bëjë Instituti Mjekësisë Ligjore të Kosovës, duhet të përgëzoj doktorin Arsim Gargjaleu dhe ekipin e tij për zhvarrosja të kompaninë Loti që ishte, kanë bërë një punë aq profesionale, me aq respekt gjatë procesit të zhvarrimit, sa familjarët nuk kanë arrit të ndjehen keq, apo të ndjehen ndoj dhemje për shkak trajtimit gjatë përreqës të procesit zhvarrosjes. Dhe sepse ishte me të vërtet në nivel profesional dhe u bëmë të gjitha ato elementet përcjellëse që duhet trajtohen figura si që ishin. Zoti Berisha, është plotësuar mozaiku duke ditur që vrasja vazhdon të jetë ende në e pandriçuar. Autoritetet shqiptare nuk është që kanë bërë ndonjë gjë konkrete edhe 20 vjet pas kësaj ngjarje shumë të rëndë që pati tronditur atë botë opinionin publik, madje në pamjet që po i ndjekim në transmetim edhe të varrimit të ndjerit 20 vjet më parë në kryeqendrën shqiptare. Vrasja në atë botë edhe nga gjykimi i sotëm, po edhe i atëhershëm, ishte një dëm i madh që ju shkaktue organizimit luftës dhe vetë luftës. Ishte një humbje e një dimensionit të jetë të veçantë për shkak edhe të karakterit, tipareve të leadershipit dhe vlerave të karakterit që kishte vetë Kolonel Ahmet Krasniqi.
apo ministri i luftës i Kosovës. Është vështirë të gjenden oficer me vlerat e tilla dhe që kanë shumë me lut një rol unifikues në rrethonat e atëhershme në të cilat zhvillohej organizimi dhe vetë lufta. Tam. Ne kemi qenë të vërshura të botë nga opinione, shërbime, individ të cilët janë munduar të bëjnë ndonjë veprim destruktiv në organizimin e luftës duke na çuar deri në përçarmje. Burra të mëdhenj, si Ahmet Krasniqi. Çfarë funksioni kishte në përbashkimin bëjë kështu të palëve, edhe ashtu të ndara në atë kohë? Tash koloneli ta ilustroi përmes një rasti të veçantë të vizitës së kolonelit në bazat ushtarake që i kishim në veri, me konkretisht në bazën ushtarake në qendrën stërvitur ushtarake në Papaj. Mbaj mend për me ta ilustruar këtë faktoritet i në unifikim të fakturit luftarak të asaj kohe, vizitën e tij dhe vizitën e inspektimin e trupave, mori informacionet e dura, pat këtu shumë ilustrime të takimeve në tryeza me oficerët dhe bisedave, dhe deklaratën e tij ku thot, edhe bjesht të strelcit të përbijen, veç të bashkuani. Si të shifrohet kjo? Shefe, është fakt se atëherë kishte individ që ishin të ndikushëm dhe mendonin se me të vërtet dikush pretendon të tjetë destruktiv dhe të ndoj faktorin e shtarak në luft. Por reagimi ti dhe veprimi jonë mbi këtë udhëzim e dëshmoj më vonë se nuk ishte mundur, nuk arritën këto kategori individesh të na quajnë deri tek ajo përçarje.